Bravo! Bravo! Vajza, aty ke grimi ju a kref flokët ju vu. Ajo ju kref flokët ju vu. Vu, vu kokën. Pra, ndodhemi në komunën Lumas, Berat, fshati Bardhaj. Të cilët kërkoj një disko. Qa kërkoj këto banorët se qa halli kanë to? Banorët në faktë... Banorët të shkretët. Janë diku ke 1000 banorë. Fal, se mos ta kërkoni lukse gjëra se ne nuk i pranojmë. Jo, po pse po këtu budalla, mos vazhdon për më lëra e kshu, a më gëra nuk japim. Çfarë duan? Po një sekond, një sekond. Në fakt kjo që kërkojnë banorët është shumë kush do qejë do çani do banorë valla. Janë 1000 veta. Se çka kërkojnë? Edhe ankohen, ajër kërkojnë. Jo, ajër në kasë, janë në komunë, do të thonë me pyje plot pa. Ja 1000 veta arti lumiku. 1000 vet. 1000 veta që banojn për te lumit. Break through në other side. Me vota 300-400 vota, ha? Duhet jenë, ha? Po më më tepër se ndoshta votojnë gjithë në një krah, kupton, minimalisht mund të jenë 700-800 që votojnë. Ashtu, ashtu, ashtu. Okej. Pra, këta kanë një problem që u kalon një lum përpara se çka ke fshati tyre. Mos. A lumi lumi tash çfarë punë me lumin ti? Po pse morë vot fshatin afër lumit? Po jeni të rrezikon aty të kokës. Po ndoshta për të mbrojtur nga Gjermani, nga Italiani. Se s'kalonte dot lumin ai në atë kohë. Megjithëse ai kishte ura, xhenire, i bënte bam bam kalonte. Sot që thua ti që po thua, banorët kanë një problem të vogël. Çfarë? Më thon ajo është lumi nga masas djathas po rrjedh djathas masas. Jo, lumi vazhdon punë vet lumi. Po. Oh, atë atë s'ka të sosur. Ura lidhse e fshatit me pjesën e civilizuar, qytetit ku bëjnë furnizime, marrin e japin etj. Po, po, po. Është një kështu, një ur modeste, vogël. Tek këtu ke prishur brenda saj, po çrëndsi ka kjo, kuptoj apo jo? Ma trego pak çfarë ure është ndoshta. Ja, një sekond, një sekond, po. Se më duket po llastohen pak, ta shohim pak ure. Ndihni pak, ndihni pak banorët, ë? Ndihni me vëmendje banorët që, domethënë, kanë guximin dhe thonë që vinë na marrin votat dhe nuk vinë më tash. Ja tregoni pak ure se shumë keni filluar të kërkoni ure këto kohë. Hajde, hajde, ure, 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 po, ndihje. Fshatin Bardhaj, komuna Lumas në qytetin e Beratit. Çdo ditë dhjetra banorë të kësaj zone duhet kalojnë nëpërmjet kësaj ure për t'u lidhur me pjesën tjetër të fshatit. Kjo urë është e gjitha e ndërtuar prej dërrase, ku shumica e tyre janë të kalbëzuara, por edhe me mungesë dërrasash. Siç tregohet edhe vetë nga pamjet, kjo urë është kthyer në një kërcënim tepër serioz për këta banorë. Ka një rrugë të mirë fillt për të kaluar automjetet. Banorët e kësaj zone, në raste emergjente, janë të detyruar të kalojnë nëpërmjet lumit për të dalë në rrugën kryesore. Ura është e prishur? Është shumë e frikshme dhe ndihmojnë edhe veten njëri tjetrin të kalojmë ura. Natën nuk kalon dot. Ditën është me shumë vështësi, e vjetë rrezik jeta. Ne janë me tension mbi. Merren me mua dhe py bi poshtë. Me çka kalon? Makina s'ka. Ky është që rrugica shumë që ka ngel aty rreth një 40 ponçe, do e marrësh të sumurin në krah, do e nxjesh në xhale. Kështu që të kesh në lindje apo në një kështu vdes. Nuk kërkojmë ta bësh shtëpi, nuk kërkojmë ta bësh ndonjë gjë biznesi, por kërkojmë si gjithë të tjerë, si gjithë populli i zonave të tjera, ta bëhet kjo ur betoni. Erdhën para zgjedhjeve, na premtuan, na bën e pa gjendjen. Premtime ka pasur shumë. Edhe ky kryetari i komunës që është këtu tha që erdhën ma të rrugën, do bëjmë urën, thaj, do bëjmë rrugën ta shtrojmë asfalt. Kur do filloni në shkurt, për jo këtë vit, po vitin e parë. Me vajte thashë ne. Ska tha, nuk e kapën dot tendrin. Në derrat një turi kanë të derë. Si pa deja dhe peseja. E, të teri, njeri thot, në nga mua, po se të bëj une. E, po mi prit një vit, prit 2, prit 3, prit 4, ikën e, vjen tjetëri, mi e pa mua dhe dhej. Revolution! Nëse një i fare, dhe për tiri një në fshatit, shoj një suratin. Votën e doti. E, votën e doti, për nëse një i fare dhe. Zona ruar dhe zona maruar. Troj për tije.
Ju vi rënd. Ja. Ha? Ju vi rëndet, ju skuqet fytyra. A, bravo. Po ajo është ura ku është gjiru filmi Indiana Jones, mor ju rrasë në gjojë. Pra, një gëdoli. Po si e doni urën ju me gjitha drasat në regull, ha? Ta kaloni urën pa ju rraf njërë zemra, pa ju o bokë shu, ha? Po që është... Po që e bune këtë rraf me në zemrë, sigur? Po jo, po si kaloni atë urën e ta bokë shu, pa, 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 pa. Po si nga ta boja, pa, pa, pa. Nga pase dhe nga pa. Pra, se në këto situata këshu... Po bota i kërkon ura si këto urat varura që tunden nga era. Sa që bukur a janë. Ata janë sport ekstrem, mor. Mbaj mend njëherë Napoleoni ka lënë me gjithë ushtrinë në një urë të tillë, edhe nga gjishin gjithë ushtarët në një hap, hyri në rezonancë ura dhe u kput. Po që atëherë u vendos që mos kalojnë ushtarët asnjëherë me hap në urë. Bravo, ai ka qenë momenti, po jam edhe djalë mekaniku. Bravo, bukur. Pra, ju e pa dhe vetëm, ose banoni që thonë vina premtojnë edhe s'duken më. Ky është faji juaj. Se si thaj, më gënjeti një herë është faji jot. Më gënjete e në dytë është fa i, më gënjete e në tretë, më dhënë është totalisht. Të lutem, ma tërgo pa kush ishte e zonje që donë të qikon dhe surratin e deputetit? Ha? Zonje ndëruar. Zonje ndëruar, nuk e ka për detyrë deputeti që t'vinë në fshatin tuaj. Ha, bravo. Jo, jo, fare, fare. Ja, për të shi, që shkjo punë? Ja, po t'vi aty aji të bëj rotat e makinës me balt aty. Edhe, ndërkohë që ka dhe një moment tjetër që fshati, të më dhëndu e të këtë parasysh. Fshati ishte gjithë me foristrata, pe foristrata me verdha dhe të parë. Po, si të kalosh lume, që të kalosh lume, me bëgjitene? Off-road, gjithë, me rengja. Edhe, ju e keni vonë menë si fshatë është i së mbi për nervat. Si qeveria po e ma kone mirë, mos bi shira, vetëm që t'kaloni ju lumi kollaj. Asi centimetër nuk është rritë niveli ujë. A, bravo. Do thoni ju pëndime që bi shira. Rini fshatë. Bëni sa i re, meni ushime dhe rini fshatë. Bluani grurë dhe misër. Pse doni t'vini në Berat, pa tjetër jo? Ju paroj misi, bluani të shërën. A, du bravo, do. Ne të shërën me kosë hajmë në darkë. Ja, qëna gjeti? Të shërën me kosë hajmë darkë. E jemi bërë fibër. Bravo. Edhe i qikën dhe për njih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 
pa tash tërë... Tash edhe ur ju me këshu që të kaloni më gjërë se kaqë. Jo, jo. Po që mund t'ju marri cirku i Tiranës për ekuilibër? Jo, një sekund. Se kjo ura qik me gjëse është ur betoni. A, betoni? E. Edhe ajo që tunë dhe këshu si lisharës. E, bravo. Të zëgjumi në ur. Nese, banorve, i digjove vetë banorët. Ata thanë, po se dhashë, nuk do votojnë fare. Apo ne madhe. Ka njerëz Tiran që s'din me qa makine dalin paradite, me Range apo me BMW. E, ju trash keni ur jo. Ur? O. Do bëm lungo maren. Morëm legët nga Bashkimi Europian. O lungo mare, o lungo merë, ta do ta bëm. Pyetëm kryetarin e komunës. Qëta i shkreti? O, mu ke gu. E kishtë arruar fare? O, në di, jo, më shkreti. Në fali se i përtit e mi qik banorve, po. Ja, pa e kanë hak me thonë drejten. Ja, pa kur të kanë koni, me Ai që doni ti shikoni su radin, kur të vi pra për të kërkuar votat e urat. Futi një të rraur fshatëshe që të ambaj më kërqit vjetë. Dije kretajnë e komunës, në mënyrë eksplicite shpjegon gjithë za situatja, ndigjeni. Në fshatin Barajnë, për zgjidhjen e kësaj të thitë problemi, për zgjidhjen e ndërtimin e një ure, kërkohet një financim, si që thash, të projektit 80 milion lek të reja. Nga buxheti komunës, nga të ardhat që ne kemi, realizimi këtij investimit është i pa mundur për të thënë shumë i vështirë. Neve kemi kërkuar financime nëpërmjet qarkut, kemi kërkuar financime nëpërmjet FSHR-s, kemi kërkuar financime nëpërmjet FSHR-s dhe kemi shpresa me kontaktet që kemi pasur që këtë vit bëhet realizimi i mundshëm i këtij projekti. Çfarë më del mua detyrë të bëj deri në zgjidhjen e këtij projekti sa të jem në këtë pozicion? Minimalisht do mirëmbaj atë që është dhe për shmangin e rreshjeve janë gjëra të paparashikuara që ne nuk mund të flasim kur do bjenë, sa do bjenë, por një gjëra shumë e sigurt që këta prejnë shëndërohen lumet. Po pas ka folur gjë. Me fshfën, fnshën, fbrën, fshfën, agbvbën. Forcat e ndërhyje shpesh shpejtësisht. Jo, Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Një pyetje kam të them për këtë kryetarin, zotin Salaj, Boje. Zarif Salaj, dhe për këtë tjetër që dalin për kryetar komunë, ose më saqë kanë pas dalë të çi, po. Ky organizimi i ri ska më. Para se të dalin në popull, mendoj që do kenë të përzgjidhni hall, po. Ose sa takat kanë, sa mundsi kanë, apo vetëm po, më bëni mua se di unë. Po more, po thon, hajt inshallah pa e han derrin edhe kësaj radhe gazet. E, vetë në nina. Ndërko, e gjduan, vajza, një urë,
Po një ur duan të shkretet dhe banor. Banor është e ka njoz. Ur. Pa ur. Ur të thjesht i kalojnë. Pa. Jo ur që që hapet. Ur të thjesht. Sepse shiko që ndopë. Qati ka 1000 banor. Në 1000 banor ka dhe burë dhe grua të në mes qati. Dhe qëllon që një natë gruja dhe jetë për të lindë. Sa ishte ura 80 milion lek të vjetra? Bënd e kjo ura? Pa. 80 milion lek të vjetra? Apo të reja 800 milion, se di. Pa jama se nuk të e bëjnë uren e posforit. Ur fshati është. Êshtë i shtrejnë të heguri në burë. 80 milion, e? 80 milion. Ka që bënë kërë rejnë sport i ri që ka dalë. Ka quna që alën përkëshish kamarierës të... Për të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni QA THU ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 60 64 444, si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiranë-Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë.